të qëndronte mirë me Brikena, për arsye se kanë 50 ditë këtu. 50 ditë ka dhe tanë ka më pak se 50, po 30, dhe unë vlerësoj edhe sakrificën, durimin, periudhën që kanë nej, edhe marrëdhënien që kanë kriju në shtëpi. Njëri ka gjetë vajzën e vet, Vandrin, Brikena bashkë jo uroj me shpirt që të realizohet dëshira Mateos, se aty nuk e di nga ana e Brikenës se si ka qëllimet, po e kam pa që Mateo e ka goxha, dhe mund të lidhin gjëra shumë bukura me këto personazhe. Ashtë më tepër se sa, më tepër se sa nga unë që unë jam i ri. Ma dëgjoj, ma dëgjoj që të Unë jam i ri, dhe me sakrifiku dy apo një, ma mirë sakrifikohet një se sa dy. Psikologjik. Ma të vjetër që për një një, po t'isha unë, i kështu, kështu është ashtu. Se unë jam i ri dhe Jo, më vjen keq se që me se si e shihni çdo faktor të ri që vjen. Ju thoni, erdhi këtë do të me qitë edhe këtë jashtë, dhe mos e normal.